Lufton Roganovic, ka një tërheqje prava të Kastriotit, krosimi në zonë, Guindon Ugarin, më pas Mazrekaj, kjo gjuajtje 1-0, mentor Mazrekaj, i pari gol sezonal për fantazistin. Minuta e 72, 0-1, mentor Mazrekaj, cilësit e 32 vjeçarit janë ato që zhbllokojnë të sfidë, japin mundësi Laçit që të kalojnë në avantaj. Shohim edhe njërë tjetër krosimi Roganovic, kaos në zonë dhe më pas i harruar i vetëm mentor Mazrekaj, nuk ka mbyllur. Greca është larg me kundërshtarin e tij. Edhe një tjetër, ky është momenti